Pak muaj më parë, Ledri Vula solli një nga projektet më të dashura nga publiku, dhe fjala është për videoklipin me Saren të titulluar Gjendje. Por pas lajmeve se çifti është ndarë, vërejmë se videoklipi nuk ekziston më në YouTube, meqense është listuar si një video private nga pronari I llogarisë në YouTube. Nga ana tjetër, disa po akuzojnë çiftin se po gënjejnë publikun vetëm për pak vëmendje. Por para pak ditësh, Sara Hoxha ka publikuar një foto duke u larguar nga Shqipëria me vajzën e saj dhe gjyshen.